Vesha më e shtrejtë që kam këtu, për momentin është në rajonit të Dukagjinit. Kur afrohet fundi i vitit, festa e 28 nëntorit bën që kujtime të lavdishme ndërbreza, të nëndezin sërish zjarin që fshihet brenda në zemra tona. Ndërsa futesh në qytetin e bukur të Prishtinës, një pike veçant e tërheq vëmendjen e vizitorve. Ky lokal shfaqet si një tempull i kulturës shqiptare, ku bashkohen arti dhe tradita. Sot do ta prezantojmë një grua të mrekullueshme e cila e bën një punë që në ditët e sotit e bëjnë shumë pak njerëz. E kam fjalën për zonjën Sevdije Hoxha, e cila merret me punimet artizanale. E për më shumë rreth kësaj pune se si i krijon këto punime, do t'na tregoj zonja Sevdije. Falenderoj shumë për vizitën. Juve dhe stafit televizionit që keni gjetë kohën këtë mëngjes me darë se shumë njerëz flajnë hala. Punimet artizanale kom fillu si vajzë vogël edhe kom vazhdu traditat shqiptare deri më sot. Tash jam shumë apasionante e madhe vesheve të ndryshme shqiptare edhe i kam koleksionu shumicën e tyre i kam edhe në dyqan. Në çka je inspiru që a ki fillu për me merë me këso veshja? Po, si fëmi më me thanë lirishe, kam qenë inspirume prej gjyshes, nanës, halës, teme që kanë punu punime pëndore, kryesisht në vek, ka qenë familje tregtaresh në zanë në qytetin e Suarekës, që kanë punu me pare dhe në atë kodë, më thanë, kanë boqez, gratë, pelhurat, qashafat, santarasha, gjitho që është ka pasë në vek, e kanë punu ato trija cë bashku. Gjyshja jeme, edhe dy nana edhe grujagjës, që si fëmi kam qenë shumë kërështare me pasë që ka përbojnë. Njëna kuptohet që është marë me pelhurat, tjetra me këto zavjaqat, për parset e kuqe, se shpeshar përpërdorëm terimi zavjaq, nga ka metë, për vjërën pashtu e la për parset. A këtu në dyqan i kam krejt veshje originale të vjetra. Një veshje komtare për me punu, originale nga merë shumë ku, pra fërsisht 7-8 muj, punojmë një grupi grave në për teren, gjithas mundëm i bëvet, pelhura punohet në vekë, punohen këto përparset, pastaj fillon qëndisja i qepi unë, me shumë knatësi e me shumë dëshirë, edhe vinë ato artizanalet, nësë është në veshja e deqanit, vinë gratët e deqanit e qenisin. Nësë është veshja e rajonit Drenicës, unë normalisht e gjaj një person adekuat Drenicës që punon shumë bukur me ruza, po shumë i të në veshje vi punoj edhe vetë. Nësë është veshja me dveqës janë këtu gratë, e me dveqës që punojnë, po shumë janë veshjet bukura. Njëtështë edhe me hacin, kam disa rajonet të ndryshme të veshjes, që mendoj që ndoshta një ditë në një kohë tjetër edhe ja vlen me ekspozuar majtë një sfilat me veshje kombëtare. Qa më në shpërmëna të regu cila është veshja ma e shtrejt që e ki këtu në koleksionin tanë? Veshja ma e shtrejt që kam këtu, për momentin është në rajonit të Dukagjinit. Në çdo veshje fshihet një pjesë e historisë dhe trashëgimisë së kulturës shqiptare.